tyre, si pas parashikimeve... Ministri i Brendshëm Sander Lesha i paralajmëroi arrestimin e të gjithë atyre që kanë sulmuar komisionet zonale të administrimit zgjedhor. Ai u bëri apel punojnësve të policisë dhe gjyqtarëve dhe prokurorëve të bëjnë detyrën përballë tyre. Punojnës të policive bashkiake po gabojnë rënd, duke u përdorur si mish për top nga drejtuesit e tyre të bashkive, u bëj apel po ashtu. Prokurorëve dhe gjykatësve të këtyre territoreve, ku po shkelet ligji dhe po sulmohet e drejta e popullit për të zgjedhur, që të zbatojnë ligjin, vetëm ligjin dhe asgjë tjetër përveç tij. Policia e shtetit do të ndaloj dhe do të arrestoj në bazë të ligjit çdo shkelës dhe do të depozitoj prova të mjaftueshme. Për ndëshkimin e tyre, ministri i Brendshëm paralajmëroi shkrirjen e disa prej strukturave të policisë bashkiake në bashkitë ku shënuan përplasje me policinë e shtetit. Qeveria do të marrë masat më njëhershme që në pajtim me ligjin të shkrijë disa struktura të policive bashkiake që kanë dalë haptazi jashtë misionit tyre dhe janë shndruar faktikisht në një rrezik publik.